Në një nga gjimnazet më të njohura të Elbasanit u zhvillua një aktivitet i cili kishte si qëllim bashkëpunimin e lëndës mësimore të shërbimit komunitar në bashkëpunim me Kryqin e Kuq, Dega Elbasan. Kryqi i Kuq Elbasan zhvilloi sot një aktivitet në gjimnazin Luiç Gura Kuqi me qëllim përfshirjen e të rinjve në shërbime komunitare. Vullnetarët e Kryqit të Kuq i treguan nxënësve disa nga mësimet se si të ofrojnë ndihmën e parë në rast nevoje. Ky leksion kishte si qëllim teknikat e ndihmës së parë, si dhe të nxisë humanizmin tek të rinjtë dhe nxënësit e shkollave. Në këtë aktivitet ishte pjesëmarrës edhe Artur Katuçi, sekretari i përgjithshëm i Kryqit të Kuq. Dega Elbasan është një ditë tona më të mira, më aktive, më të mbarë. Aktiviteti që organizohet sot në shkollën e famshme normale në Elbasan është pjesë e punës që ka Kryqi i Kuq shqiptar me nxënësit. Me siguri që dihet që Kryqi i Kuq shqiptar aktiviteti zhvillon në raste katastrofash, edhe është çdo qytetar dihet që në raste të ndryshme për mbytyesh apo tërmeti apo ngjarje të tjera zakonisht vullnetarët që për shpërndar ndihma duke i identifikuar përfituesit, njerëzit në nevojë të tjerë, por është një aspekt shumë i rëndësishëm i punës tonë dhe ajo që i quajmë edukimin humanitar, puna në shkolla, përhapja atyre që ne i quajmë parimet themelore dhe vlerat humanitare. Edhe është mirë që me nxënësit e gjitha moshave flasin për humanizmin, flasin për solidaritetin, flasin për problemet sociale që ka vendi, që ka bota, varfëria, problemet e ndryshme sociale. Që këtë lloj kuadri është edhe kjo lloj vizite në shkolla. Një ftesë për gjitha shkollat, jo vetëm për Elbasan, por për gjithë Shqipërinë është fakti që ato orë të kurrikulës për shërbimin komunitar të zhvillohen pranë Kryqit të Kuq. Ne kemi shumë aktivitete me njerëz të nevojë, me moshën e tretë, me fëmijët në vështirësi, me gratë në vështirësi. Është një element i mirë që fëmijët të rinj kanë mundësi të ndërgjegjësohen për problemet sociale që ka vendi. Ne jemi në ambientet e shkollës së mesme Luiç Gura Kuqi, ku jemi duke zhvilluar në bashkëpunim me këtë shkollë një lëndë të shërbimit komunitar. Të gjithë gjimnazet e qytetit bëjnë një lëndë që quhet shërbim komunitar pranë Kryqit të Kuq. Qëllimi i kësaj lëndë është ofrimi i sa më shumë të rinjve që bëhen pjesë e armatës së madhe të vullnetarëve, të cilët asistojnë pranë Kryqit të Kuq. Gjatë zhvillimit të kësaj lëndë, ne përhapim vlerat humanitare, përçojmë tek vullnetarët apo tek nxënësit mirësi, si ata të bëhen vlefshëm për veten e tyre, për familjet e tyre dhe për komunitetin. Aktualisht jemi duke bërë disa teknika të dhënë së ndihmës parë, ku instruktorët dhe punëtarët e ndihmës parë janë duke demonstruar nxënësve, të cilët po kryejnë të lëndën në shërbim komunitar, disa teknika se si të japin ndihmën e parë për të shpëtuar dikë ose për ta mbajtur gjallë deri në momentin që të vijë ndihma shpejtë mjekësore. Është e nevojshme, askush nuk e di se kur dhe ku mund të ketë nevojë për ndihmën e parë, por gjithë dimë që ajo duhet të jepet. Që të jepet duhet të mësohet. Pra, me anë të këtyre aktiviteteve, ftojmë të rinj që të afrohen pranë nesh, të mësojnë ndihmën e parë që bëhen të vlefshëm vetaf në jetën e tyre. Kryqi i Kuq shiftoi të rinjt të bashkohen vullnetarizmit.